Nëpërmjet një investimi të kompanisë Çalik Holding në shtëpinë e jetimëve Zyber Halluli në Tiranë u inaugurua salla teatrale e kësaj godine, që do të shërbejë për shfaqjet dhe festat e fëmijëve të shtëpisë dhe të zonës përreth. I pranishëm në aktivitetin e përurimit të këtij investimi ishte ministri Mirqeni Sociale dhe Rini Serjon Veliaj dhe presidenti i kompanisë prestigjioze turke Ahmet Çalik. Ministri Veliaj tha se rastet të tilla janë shembujt më të mirë të njerëzve të mëdhenj. Gjithmonë në shoqërinë tonë mundohemi të shohim kush është më i madh, kush është kompania më e madhe, kush është njeriu më i pushtetshëm, kush është ai që dëgjohet më shumë. Dhe shpesh herë harrojmë që ai që është më i madh nuk është detyrimisht ai që ka më shumë pushtet, ose ka më shumë emër, ose ka më shumë para. Ndonjëherë ai që është më i madh është ai që shërben më shumë, ai që respekton më shumë vëqjet, ai që shërben më shumë atyre që janë nevojë. Ajo që i bën ata të mdhenjë në sytë e fëmijëve tanë, në sytë e atyre që janë këtu në këtë shtëpi fëmijë që do të përfitojnë nga ky teatër i ri, të fëmijëve të zonës që do ta trajtojnë si një qendër komunitare, është dashuria e madhe me cilën është bërë kjo dhe jo gjërat e tjera të ndaja që janë të rëndësishme, po ja që rëndësishme sa dashuria me cilën bëhen në fund. Presidenti i Çalik Holding, Ahmet Çalik, thotë se investimet e tij në Shqipëri, si në mbështetjen sociale edhe ato të infrastrukturës publike e tjerë, janë shembujt e suksesit në biznesin e tij. Çalik shprehet se është mjaft entuziast që ka investuar në Shqipëri dhe se do të vazhdojë ta bëjë këtë. Jam shumë entuziast dhe krenar që gjendem në Shqipëri dhe që kam investuar në këtë vend me njerëz të mrekullueshëm. Ne si grup investues Çalik jemi përpjekur të kontribuojmë në dobi të shoqërisë dhe cilësisë së jetës. Në këtë kuadër, krahas investimeve tona në ekonominë e vendit, ka qenë një nga prioritetet tona që të prodhojmë dobi për shoqërinë shqiptare, duke u nisur dhe nga lidhja e fortë shpirtërore midis dy vendeve tona.